atër faktikisht premtimet dhe qënë evidente. Shifë një procesin e dialogut, shifë një dokumentat që në prodhur, shifë e obligimet në ndërkomtarë që ka morë Kosova, dhe këtu jemi një, kjo është situatë dhe se këtu nuk është kalkulur, dhe në aspektin e përfitimeve ekonomike. Po edhe këtu në stendalim, në vitin 22, është, në vitin 22, është donë leja për ndërtimin e listat të qishit. Me 28 prill 2022, pas kërës listat e zeza që bave dhe është palu ndjekur, e kemi kontratën milion që është nënshkruar pikrisht nga kompani kosovare që i drejton kjo qeveri dhe kompanisë të Radoj Qishit. Këtë pra kemi të bëjmë me një shkelje flagrante të integritetit dhe të dignitetit të institucione, po dhe vetë qytetarve. E kuptoj, shka frikët nga një qeveri që koordinën politikat e saj, po qofshin edhe të kontratat fuqishme milionëshe me një person që është jo vetëm në ndjekë, po që ka marrë dhe përgjegjësi për aktin terrorist dhe banjes, edhe që është në ndjekje penale nga vetë shteti. Zoti Berisha, me çfarë luajemi këtu? Si ka mundësi kryetari i grupit parlamentar koketon me te dhe koordinon politikat në emër të kryeministit, në anën tjetër kryeministi bën presion prokurori për ndjekje penale të tij. Apo kupton? Po. Edhe jam i qartë. Unë doja të pyesja, deri ku do ta çoj këtë çështje opozita? Deri ku do ta çoj këtë çështje opozita? Kemë ndjekur një seancë jashtëzakonshme, ti e the, përgjigjja e vetme nga majoranca ka qenë do ta shikoni në zgjedhjet e ardhshme, por vetëm kaq. Tani, çfarë ndodh më tej në aksionin opozitar? Unë mendoj se opozita duhet, se pari herë duhet të shpallë luftë kushtimisht, po them këtë termin luftë, nitmes apo përpjekjes vazhdueshme, për kushtimit vazhdueshëm që ka kjo strukturë politike, që prej sa është në skenë, dhe më thonë, tërë procesin politik, nga Rambuia, Vjena, edhe shpallën e pavarësisë ka qytë akt terrorist, edhe ka qenë kundër simbolit shtetit, ka denigru shtetit, dhe në momentin kur për shërben për përfitime, pra edhe për luftojnë, vazhdimisht për bojnë detyre në atyre që në duhet në vitratë sërbis, që ta poshtrujnë, ta shvërsojnë, edhe mundësisht ta shdukën komplet këtë komponenten që përfaqëtën luftën njërin, shtetë ndërtimin, pavarësin, e që jënë përthuajse parti opozitës. Është një shprej filozofike, që thot asë sa duhet në kombin dhe të kaluarën tonë, asë të të tardhme do të kemi. Dhe tani kjo qeveri me këto veprime, vazhdueshme që janë vetë sotit, ka dëshmuar se sa e donë këtë vend edhe cilat janë përpjekjet e saj. Pra, unë mendoj se është bon një investim i madh që këtë luft të uqekes dhe procesi gjysor që për zhvilluat, ta zhvërsojnë deri në fund, e që për mua është një gabim historik që do të ketë kostot madhe për shtetin e Kosovës. Prandaj, ajo që farë duhet bëjmë institucionalisht, dje nuk është dashur farët jemi, dje në sot dhe nesër, zdu të jemi në të njëjtën salë kuvendi me këtë kategori. Ose du të jetë Mimoza Kusari dhe bashkëpunëtorë të Radio Qishit, ose du të jemi gjithë ne që përfaqësojmë shqiptarët dhe gjitha komunitetet tjera në këtë... Qfarë do të bëni? Do të bojkotoni kuvendin? Do të bojkotoni seancat? Unë mendoj se dje u veç u paralemru një mas për bojkotimin e proceseve dhe votimit e tjera, mirë po kjo nuk është mjaftueshme se këta po të kishin ndërgjegje dhe dignitet, ajo shkatuhet, ndryshohet, ndrohet, merret mandate e tjera. Por unë mendoj se duhet ushtruhet padi. Duhet ushtruar padi dhe ajo duhet dërguar në gjykatë. Dhe me vendim gjykatë të marrë pasojat juridike. Pra, të ndalohet qenja pjesë e institucioneve publike të shtetit. Padi, jam kurios, si do ta formuloni padin, zoti Berisha? Tradhtin ndaj dheut? Si quhet ndryshe kjo tema? Si quhet ndryshe kjo tema? Ju lutem, unë kam kontratë në dorë, kontratë që e kanë nënshkru me kompaninë e Radoj Qishit, një kompani e Kosovës që administrën publike, pra ndërmarrje publike e qeverisë, që e ka negociuar drejt për drejt zënja kustare me Radoj Qishin. Na thuaj detajin lidhje me këtë. Kur thoni e ka negociuar drejt për drejt, çfarë nuk kuptoni? Ju lutem, na tregoni pak më shumë. Kjo tregon se të gjitha zhvillimet më pastajme, jo të sotme, po do të mëhershme, se këto kontrata janë interes material, por interesi material e ka interes përfitimin politik. Radoj Qishi nuk është një rrit që pret përfitime politike, së në është një rrën, por rrugatë që Gjakovës, në adjojnë tonë. Tu a rritë në Gjakovë me Mimozën bashkë. Këtë që në adjim, sa vlera ka intelektuale, nuk ka fare lidhe me këtë tema, a është një kriminell, ordinerë, që ta një është ndërruë terroristë, se ka fuqin e pras, edhe ka mështetin destruktive të Beogradit. Pra është duke në zirë punë komplet një qeverijet Kosovës dhe një shtetit Kosovës, një debel, një ignorant që është e tërë me argju gjithë këtë kohë Kosovat më marë me te. Mirë po, faktin që këta koordinojnë
dhe ai merë ende shkën e merë kontratën në Kosovë dhe ka arrit me kërju miliona. Pastaj ka qenë, shife, se Beogradi kur dëme e t'injëru të manë, ta ka bëtë edhe në kryetarë të listës serbe. Pra nuk e ka lenë krejt mandatin dorë, se din që ajo është injërant. Por mjafton që ajo bëjt destruktivitet dhe koordinuat me institucionet e Kosovës. Edhe të gjitha këto bëhen në shërbim të profitime politike që i ka, faktikisht, që i ka Beogradi dhe Vučići.